Përshëndetje. Të dashur nxënës, ne në mësimet e kaluara jemi njohur me sistemin feudal në Evropën mesjetare, në disa vende të Evropës mesjetare, kryesisht në vende perëndimore. Sot do të njemi me sistemin feudal në territoret e Arbërisë mesjetare. Gjatë kësaj ore mësimi, ne do përqendrohemi te dy pika shumë të rëndësishme. Të shpjegojmë tiparet e pronës, si dhe të analizojmë sistemin feudal në Arbëri. Perandori i Konstantinopolis, deri në shekullin e 10 dhe të 11, kishte kontroll të plot në gjithë perandorin. Gjatë shekullit të 10 dhe të 14, kontrolli i tij zvoglohet dhe në të futen në zbatim sistemi pronjës. Një sistem i ri feudal do krijonte marrëdhënie të reja edhe në trevat tona. Dobësimi vazhdueshëm i kontrollit në provinca sjell dhe krijimin e feudalëve të feudeve të pavarura, por dhe feudalëve të cilët ndoqën një politikë të pavarur në këto territore. Në fillim fare do kemi parasysh që ashtu sikundër edhe në pushtimet e pushtuesve të tjerë të Evropës perëndimore, territoret e perandorisë bizantine në trevat ku ajo kishte filluar të administronte, bërë një ndarje të re në bazë të themave. Toka me tiparet më embrionale të ndarjes së saj ishte kryesisht stratjota, një tokë bujqësore që administrohej nga fshatari ose stratioti. Ai kishte detyrime ushtarake, por edhe detyrime të tjera. Më pas, kemi krimin e një sistemi të ri të perandorisë bizantine në trojet e administruara prej saj, dhe ky sistem feudal i lidhur me tokën njihet si sistemi i pronjës. Por çfarë ishte pronja? Pronja ishte një territor i caktuar që i jepeshe në zotrim dhe në administrim një funksionari të lartë, lokal, dhe ky person që i besoheshe ky territor toke nuk ishte të drejta ndaj tokës. Pra, le të themi, të drejtat e tij ishin të kushtëzuara. Ai nuk ishte të drejtë ta trashëgonte, ta shiste, ta lëshonte me qira apo ta dhuronte. Sepse pronari i vërtet i tokës ishte perandori apo shteti bizantin. Ndërkohë që tokat e pronjarit, administruesit, punoheshin nga parikët, fshatar me pagesë, të cilët mund të merrnin në shkëmbim të ardhurat nga toka në formën e prodhimeve apo dhe në formën e pagesës. Ata ishin të detyruar, pra parikët ishin të detyruar në rast të lufte të ndiqnin shërbimet ushtarake të drejtuar nga pronjari për përgjësi të perandorisë bizantine. Një tokë tjetër që hasim në këtë periudhë ishte edhe bashtina. Bashtina në veçantë nga pronja ishte një tokë e pakushtëzuar. Pronari ishte një fisnik, një funksionar apo një njeri i pasur. Kjo tokë kishte mundësi të shite nga pronari, të blije, të lëshoje me qira dhe të trashëgoje. Në shekullin, duke filluar që nga shekulli 13 dhe në vazhdim në shekullin e 14, toka u përqendrua në më pak pronar. Tashmë, influenca ekonomike, politike dhe ushtarake filloi të evidentohet tek funksionar të lartë vëndas, të cilët filluan të kenë një fuqizim ekonomik, por dhe shoqëror në territoret e Arbërisë mesjetare. Duhet kemi parasysh se sipas sistemit të temave apo themave administrimi perandorisë bizantine, perandori kishte një kontroll financiar mbi këto territore. Por tashmë me sistemin e ri, sistemin e pronjës, krijohet një lidhje e fshatarit, pronjarit dhe shtetit. Kjo lidhje bëri të mundur që si rezultat edhe i politikave të jashme apo funksioneve të ndryshme dhe shtrirjes herdopsimit apo forcimit të perandorisë bizantine, shumë territore të cilat ishin në administrimin e pronjarve në Ballkan apo dhe në territoret arborore,
filluan të kenë një lloj pavarësie nga ana e administruesve. Në rastin konkret, në këtë periudhë kemi dhe forcimin e familjeve të mëdha, siç ishin skurajt, balshajt, topijajt, dukagjini dhe familje të tjera, të cilat u forcuan si rezultat I dëmtimeve apo fragmentizimeve të vetë perandorisë bizantine në luftra të vazhdueshme me pushtues të tjerë. Duke përfituar nga ky sfond historik, këto familje forcuan marrëdhënien me tokën, por edhe krijuan pak e nga pak një lloj autonomie dhe mënyre veçqeverisje në këto territore që I përkisnin shtetit bizantin. Por ne mbetet e rëndësishme të themi nëse krahasojmë sistemin feudal në perëndim me sistemin feudal të perandorisë bizantine. Cilat janë të përbashkët dhe a kishte një ndryshim? Sistemi feudal, si në perëndim, ashtu dhe në Ballkan, nga formacionet e administruara të perandorisë bizantine, kishte të njëjta detyrime mënyra administrimit të tokave, apo shërbime ushtarake, apo dhe shërbime të tjera që lidheshin me taksat, ndaj perandorit, ashtu si kundër ishen dhe në perëndim. Por në veçanti, në territore të administruara nga perandoria bizantine, duhet të theksojmë që pas humbjeve të formacioneve, territoreve të gjëra të perandorisë, veçanërisht pas 1204-s, apo pas vdekjes së Stefan Dushanit 1355, forcimi I shumë familjeve në Ballkan, apo ashtu si shna interesone në teritoret e Arbërisë mesjetare, bëri të mundur shmangen e detyrimeve ushtarake apo detyrimeve të tjera ndaj shtetit Bizantin. Kjo bëri të mundur që këto formacione të krijonin një mënyrë të pavarur administrimi, që do të shohim më vonë edhe principatat e para të krijuara nga gjysma e dytë e shekullit të 14, dhe në veçanti nga sistemi feudal I perëndimit, nuk ekzistonte më hierarkia që ekzistonte në perëndim, ku fisnikët, dinatët, më të fortët, ishin të detyruar të shërbenin ushtarakisht perandorit apo mbretit. Hierarkia feudale pas dëmtimeve që pësoi perandoria bizantine dhe veçanti në shekullin e 13 deri në shekullin e 14 kemi një ndryshim, pra nuk ekziston më kjo hierarki. Të dashur nxënës, me këtë temë përfundojmë dhe sistemin feudal dhe marrëdhëniet e saj në Arbërinë mesjetare.